është kohë të flasim për ekonomi, do të diskutojmë tani buxhetin familjar për të kuptuar se sa shpenzon një familje në çdo muaj, cilat janë shpenzimet që janë rritur së tepërmi dhe cili është efekti që do të ketë paga minimale tek çdo punëmarrës i cili deri më dje ka patur një vlerë prej 340.000 lekë të vjetra të arkëtuar në bankën e tij. Jemi në studio me Romina Radonshiqi, pedagoge dhe ekspert ekonomist. Mirëmëngjes, mirë se vjen në dashur. Të falenderoj shumë së pari që na ke ndihmuar për të kuptuar pak ndoshta më shumë se ç'bëjnë institucionet që se sa shpenzon një familje shqiptare, ato që ka një fëmi, ato që nuk kanë fëmi, ato që janë me qëra dhe ato të tjera të cilat ka një banese dhe ndoshta kjo i ndimon më tepër për të përballur këto shpenzime mujore. Ka qenë e vështirë të përllogaritësh? Ka qenë e vështirë në fakt sepse në shifrat që dali, pra totali në fund le të themi është i frikshëm dhe të bën të kuptosh që vërtet do vinë këto para dhe merren këto para. Absolutisht, nëse të gjitha e bën këtë lloj jetese, da konsiderohen si shtresë mesme apo jo. Do ta shohim që me ato shpenzime që ne konsiderojmë si një jetë mesatare apo pak nën mesatare, po thuaj se pjesa më e madhe e shqiptarëve nuk arrin dot ta bëjnë edhe sakrifikojnë ato gjëra që duke hequr një nga shpenzimet që ndoshta mund të jenë edhe domosdoshme. Cilat janë komponentet që përllogaritet një shpenzim ujar? Po, e nisim me shpenzimet ato që janë më prioritare, prapë me konsumin, dhe shportës dhe më pas shkojmë tek faturat që janë detyrimisht për të paguar. Pas faturave kemi një shpenzime të transportit, sepse normalisht pa shpenzime të transportit ne nuk mund shkonim dot dhe të punonim dhe të bërë një jetë normale. Pas shpenzime të transportit janë shpenzime për veshje dhe pas këtyre janë në fund shpenzime shëndetësore. Po, janë shpenzime shëndetësore dhe ato të arktimit, se edhe pa arktim ne nuk mundemi, duket sikur arktimi është luks, por në vërtet nuk është luks, është një nevojë e shëndetit mendor. Pra çdo individ i cili minimalisht duhet dali apo nëse ka fëmijë duhet të dali dhe të arktojë fëmijën është një element shumë i rëndësishëm që jeta e një individi të jetë le të themi pozitive, pasi në të kundërt nuk do të kishte më pas as motivim në punë dhe as një performancë të lartë në punë. Po nga çfarë heqin dorë? Në rast se duhet heqin patjetër dorë, i shohim pak edhe vlerat. Kemi të bëjmë me koston e jetesës për një çift pa fëmijë, por me qira. Atëherë un kam marr komponentin me qira, sepse duke përfshirë dhe ato individ të cilët ndoshta kanë bler një shtëpi, por e kanë financuar me kredi dhe e ka marrë me qira për shkak që mos ta komplikojmë më tepër situatën, sepse pjesa më e madhe e çifteve të reja sot për shkak edhe të, domethënë, të jetës emancipuar, dëshirojnë të dalin më vete dhe normalisht dalje më vete i bën ka një kosto shtesë. Një periudhë ku banesat janë. Këto shifra janë për Tiranën, sepse Tirana është po themi, po kthehet në një nga destinacionet më atraktive të gjithë Shqipërisë, duke qenë se mundësia për të punësuar është më e lartë dhe patjetër që edhe për të fituar një pagë më të lartë. Po, nuk besoj që është një trend i krijuar tani, është jo, një trend i ka vite, ka vite, por kohët e fundit po shikojmë që është një trend akoma edhe më në rritje, duke qenë se zonat rurale po boshatisën rreth e qartë Tiranës patjetër, por dhe nga qytetet tjera që janë qytete të vogla kur ka mundësi, por nuk ka mundësi si Tirana. Ndaj janë përqendruar tek Tirana, sepse dhe nëse i referohemi të dhënave zyrtare, Tirana renditet me një kosto të lartë jetese e dyta nga vendet e Ballkanit Perëndimor, ku e para dikur ka qenë Malizim, ndërkohë që tani aktualisht që flasim është Beogradi, po. Dhe Tirana përsëri është po e dyta, por nëse ne kemi kushtueshme edhe se Malizi. Po, po. Por ndërkohë që ata kanë një pagë mesatare tjetër. Po, bravo. Ka një pagë mesatare tjetër, ndërkohë që ne jemi një nga vendet e Ballkanit Perëndimor me një pagë mesatare dhe një pagë minimale më të ulët në rajon pas Kosovës. Pastaj megjithatë prapë Kosova ka disa sektorë siç është arsimi dhe disa sektorë të tjerë që kanë një pagë të lartë, por nëse e marrim mesatarisht, ne jemi një vend i cili pas Kosovës kemi pagën minimale më të ulët. Që është një tregues negativ për ne edhe pse po mund të themi që po bëhet një punë drejt sepse normalisht kur të ardhurat janë më të vogla se sa shpenzimet, atëherë kjo krijon atë dhe nivelin e rrafërisë. Sa duhet një çifti pa fëmijë, por me qira për të jetuar në Tiranë? Atëherë, një çifti nëse do të bëjë një jetë mesatare, një jetë le të themi të mirë, të kënaqshme, ku ti bëj të gjitha dhe të ndihet i plotësuar nga çdo nevojë, atëri duhet 19.400, që do thotë diku për afërsisht 1000 me të vjetra, pasi ndoshta edhe ne jemi mësuar edhe pse kemi ato termat e vjetra e re, por shqiptarët janë mësuar më shumë flasin me të vjetra, pra 1.940.000 lekë. A i fitojnë këto para në Tiranë? Në Tiranë. Dhe sa përqind e atyre që jetojnë në Tiranë dhe janë në këto kushte i fitojnë këto para? Shumë pak, përqindja është shumë e vogël, edhe nëse referohemi statistikave, edhe pse Tirana ka paga më të larta, përsëri është që do të thotë që
sa përqind e individve që jetojnë në Tiranë bën të jetë që të marrin diku te 1.400.000 lekë në muaj, dhe të mendosh që nuk i mbetet asgjë për të kursyer, sepse unë këtu nuk kam përfshir absolutisht kursimet. Është vetëm ajo çka duhet për të jetuar. Atëherë është një masë shumë e vogël, mund të them 10-15%, apo ja po themi 20%. Sepse kemi dhe nga ato që mund bëjnë dy punë, por përsëri të bësh dy punë do të thotë të paguash më shumë taksa për shtetin. Kështu që le të themi që edhe pse Tirana shikohet si një destinacion shumë tërheqës me pagat lartë etj, shumë pak çifte jetojnë le të themi shumë mirë. Ndërkohë, problemi komplikohet më tepër kur kemi dhe fëmijë. Gjithmonë flasim pra dhe njerëz për ta sqaruar tek këto kalkulime ne transportin e kemi konsideruar si një, nëse një nga partnerët ka një makinë, që do thotë që edhe një makinë është një kosto më vete, diku një makinë shpenzon shumë para, me gjitha të në shpenzimit e transportit dhe parkimit, pra gjithmonë nëse do bëjmë një jetë mirë, për sëri, nëse makinë, nëse lethimi automjetin nuk shpenzon shumë, sepse... Këri gjetur dhe një makinë, një makinë mesatare? Po, mesatarisht është 400.000 lekë të vjetra, apo 20.000 lekë të reja. Pra duke përfshirë dhe parkimi, sepse... I cili ka një kosto? Ka një kosto tjetër, parkimi, ekstra. Nëse, si shtash, probleme më i madhë është kur kemi dhe fëmijë, kur kemi dhe fëmijë, kjo shifër, nëse do jetojmë shumë mirë, jo shumë mirë, po shumë mirë në terma mesatare, sepse duket sikur është shumë mirë luks, jo shumë mirë luks, por shumë mirë në terma mesatare është 2.320.000 lekë të vjetra. Pra nëse çifti ka dhe një fëmijë, sepse ne e dimë shumë mirë që kosto e rritjes fëmijës është një kosto shtesë dhe një kosto tepër e madhe, sepse çdo produkt për fëmijën kushton madje më shtrejt se sa një produkt apo veshje për le të themi tek nëse krahasojmë me të rriturit. Dhe pjesa e arkëtimit tek fëmijët është pak më e lartë, duke qenë se le të themi këndet e lojrave etj. Ka një kosto shtesë. Ka një kosto shtesë që duam s'duam ne, sa do të mundohemi të kursejmë, do të vi momenti që ne do ta bëjmë atë shpenzim sepse le të themi çdo prind për fëmijën do të sakrifikonte. Dhe ndoshta do të heqin ndonjë nga shpenzimet që i përkasin atij. Unë kam dhënë një shifër të caktuar për arkëtim, për shembull, si e referohemi, atëre kam dhënë 300.000 lekë të vjetra, por kjo shkon akoma dhe më tepër, dhe këtu më pas prindi sakrifikon tek veshjet apo tek produktet e mirëmbajtjes, pra sakrifikon ai për të plotësuar ndoshta ato diferencë që mund të jetë edhe më lartë se... Po flasim për një familje që e ka banesën apo që është miqëra? Jo, për një familje që nuk e ka banesën. Gjithmonë unë këto llogaritje i kam marr për një familje që nuk e ka banesën. Dhe le të themi kostën e qiras, kam marr një le të themi një kosto mesatare diku te 400.000 lekë duke sepse çmimi dhe tregun duke parë dhe tregun po dhe vitin e fundit që kemi një rritje dhe kam pra e kam marr 400.000 lekë të vjetra si një pagesë mesatare për qiran. Tani nëse shkojmë tek një familje tjetër që është një familje me të ardhura pak nën mesatare, pra që sakrifikon më shumë se ajo familja e parë. Atëherë, pa fëmijë, me banesë, dhe të sakrifikoj se mendojmë që kemi një familje që nuk ka makinë, pra nuk e posedon dhe përdor transporti publik, atëherë është 1.320.000 lekë të vjetra. Dhe kjo është një shumë tepër e madhe, megjithatë, besoj se shumica e atyre që na ndjekin, që jetojnë në Tiranë, janë dakord me mua që nëse ato do të kursejnë, mund t'ja dalim me 1.320.000 lekë të vjetra. Po flasim aktualisht me rritjen e çmimeve, pra janë le të themi shifra të marra duke u bazuar nga inflacioni aktual. Pra nëse do kemi pastaj një familje e cila ka një fëmijë, banon me qira, por nuk ka një makinë përsëri, pra që ulin ato shpenzimet të mëdha të transportit, mirëmbajtjes makinës etj., atëherë kemi 1.700.000 lekë të vjetra, pra ky çifti me një apo dy fëmijë. Tani, disa ndoshta do thonë nuk shpenzoj kaq, disa do thonë jo, unë shpenzoj edhe më shumë. Kjo është një pro llogaritje mesatare. Ku kemi të klasifikuar ato individët që mundohen kursejnë, po dhe ato individët që nuk kursejnë dhaj shumë. Dhe nëse marrim një mesatare, atëherë arrim në këto kalkulime. Çfarë na bën të kuptojmë këto shifra? Këto shifra na bën të kuptojmë që nëse ju të gjithë i kanë këto të ardhura, që patjetër shumica nuk i ka këto të ardhura për të bërë një jetë të tillë, në nivel mesatar apo në kufirin më poshtë mesatarës, do të thotë që
ne duam apo s'duam, duhet pranojmë që ne po sakrifikojmë shumë dhe jemi dhe ato që janë konsiderohen si shtresa e mesme jeton nën kufirin e varfërisë. Edhe pse nuk e pranojmë, ka shumë duke përfshirë mua dhe shumë individ të tjerë që në këto momente ku kemi një inflacion, ku kemi një kosto tepër të lartë huaje, ku tregu po na ofron produkte me çmime të larta, ndonjëherë do duhet bëjmë dhe jo me cilësi, ndoshta mund të jenë edhe tulta, por ku nuk kanë cilësinë e duhur dhe ne do detyrohemi përsëri të shkojmë ato çmime të domethënë ato produkte me çmime të larta për shkak sepse ne duam më tepër cilësi, sidomos në produktet ushqimore. Atëherë ne duhet kemi shumë kujdes me planifikimin e buxhetit familjar. Dhe është bërë pothuajse e pamundur apo shumë e vështirë blerja një shtëpie. Nëse jeton me qira. Rekomandohet të blihet një shtëpi në këtë vit që konsiderohet gati po aq e vështirë sa viti ku ne ndodheshim në pandemi. Është tani për një çift i cili nuk ka asnjë një burim tjetër dhe duhet paguaj një kosto huaje, pa do jetoj me UA, unë do ta rekomandoja më mirë të merrte një kredi, të merrte një risk përsipër dhe të mos paguante UA se në fund shtëpia do të ishte, më fal, mos paguante qira se shtëpia në fund do të ishte e ti. Por në këto momente, jo vetëm në Shqipëri, por në vendet e Bashkimit Evropian, nuk është se rekomandohet shumë blerja, marrja një kredi në përgjithësi, për shkak se kosto i kredis tashmë është 30% më shumë se le themi para luftës, që do të thotë që shpenzimet për të paguar kredin do të janë më të larta. Megjithatë, nëse është një nevojë e domosdoshme, sepse patjetër që strehimi hyn tek nevojat fiziologjike të një individi, pra tek ato nevojat bazë, atëherë do të ishte më mirë që të merrni një risk përsipër, por nëse se problemi i blerjes një shtëpie komplikohet më tepër nëse le të themi partnerët kanë burime financiare të mjaftueshme që të justifikojnë bankë për të marrë një shtëpi. Jo se të gjithë individët duan të jetojnë me qira, por çështja është që ndoshta nuk plotëson ato kriteret për të marrë një kredi me qëllim që le të themi të bëhet në fund shtëpia e tyre. Kështu që jemi në një situatë kosto UAS, nga ana tjetër shpenzime të mëdha sepse edhe këto shpenzime që ne sapo treguam do të kalkulohen nga banka. Dhe banka thotë, "Ok, ti për shpenzime mujore duhet të kesh kaq, ndërkohë që sa do të prodh, kaq ndoshta nuk e plotëson kriterin për të marrë kredi sepse nuk je në le të themi një kreditmarrës me risk, përfaqëson risk sepse nuk i ke të ardhurat le të themi të larta." Dhe Romina, teksa shohim gjithë ngjarje ekonomike të vogla, por që në fund inshumatorët e tyre të jepi idenë që është vërtet një vit i vështirë përse i përket financave, justifikohet fakti që kemi edhe dy dukuri sociale, një që të gjithë po largohen, zgjedhin të emigrojnë dhe nga ana tjetër është ulur ndjeshëm edhe numri i lindjeve? Po, shumë vërtet, është një konstatim vërtet i rëndësishëm dhe që vjen si pasojë e kësaj mungesë, domethënë, shumë individ në këto momente nuk bën jetë me cilësi. Për shkaqe që ne sapo i shpjeguam. Dhe përveç kësaj, ato nuk kanë mundësi as të krijojnë një familje, shtyn ose të lindin një fëmijë, pra e shtyn sepse din shumë mirë që kostot do rriten akoma më tepër dhe do e kenë pamundur për ta përballuar dhe zgjidhin të largohen ose të shtyn martesat ose të shtyn le të themi të bërit prind. Pra të gjitha këto lidhen pra sepse ne themi dukuritë ekonomike në një vend kanë një le të themi çojnë në dukuri dhe problematika sociale dhe në këtë moment jo vetëm që kemi probleme të kësaj natyre, por ne shohim që edhe niveli i krimit në vend është rritur. Duket sikur ekonomia nuk ka lidhje me krimin, por ka lidhje. Në momentin ku një vend është një vend i cili aktualisht nuk po e përjeton mirë krizën, atëherë rritet edhe kriminaliteti, rritet informaliteti. Krimi në cilin kuptim? Krimi në kuptimin që depresioni sjell pasoja në familje kur rritet krimi, një individ i cili është i papunë dhe ka të pamundur të jetojë normalisht, bën jetë normale, atëherë ai bie në depresion. Dhe ky depresion sjell pasojat e krimit. Dërsa pjesa tjetër është shumë individ për shkak se nuk ka mundësi të gjejë një punë në rrugë formale, gjejë një punë jo në rrugë informale, por rrugë ilegale dhe punësohen në një treg të zi ilegal, siç mund të jetë për shembull shitja e bimëve narkotike. Pra kemi shumë të rinj që sot kanë këtë profesion, nuk mund të them, është profesion, por që përballen me këtë risk, zgjedhin rrugën e shkurtër. Zgjedhin një rrugë të shkurtër dhe ne shohim që kjo sjell dhe pasoja dhe të krimit dhe të krimit si pasojë e le të themi punësimit në këtë treg, por edhe të krimit si pasojë depresionit për shkak të mungesës së të ardhurave. Pra një individ i cili ka mundësi të jetojë mirë, është i punësuar, të ardhurat e tij janë
mjaftueshme për të bërë një jetë normale, nuk ka pse të bijem depresione. Po jo, është le themi i qetë, nuk mund të themi lumtur, por është i qetë. Por në këto momente në radhë. Në fazë jemi ne. Jo, në radhë të rinjve, edhe pse punojnë sot, shikohet të rinjve që janë sot familjarë, jo të rinjve që nuk kanë krijuar familje, shikohet një lloj pesimizmi dhe kjo është arsye që pse shumica dëshirojnë të largohen. Sepse e shohin edhe pse ato përpiqen, punojnë, le të themi marrin edhe një pak kënaqshme, se edhe biznesi aq ka mundësi. Nuk arrin do të jetojnë ashtu siç duhet. Dhe përballen me sfida të ndryshme, kemi divorce. Pra, ka duket sikur çështja sociale nuk ka lidhje fare me çështjen ekonomike, por sot duhet të kuptojmë që për sa kohë një vend apo një shtet ka probleme ekonomike në buxhetin e familjes, do të ketë patjetër probleme nga më të ndryshmet sociale, si divorce, depresion, të gjitha këto që sjellin le të themi problematika më pas në nivelin makro, nëse e marrim tërësi. Dhe dy lajme, nëse mund t'i konsiderojmë pozitive, është fakti që është rritur besimi në ekonomi, është një lajm i ditëve të fundit, gjithashtu edhe aplikimi dhe rritja e pagës minimale në vlerën 40.000 lekë të reja. Lajme pozitive, ky fundit është par pak me hezitim për shkak se në fund fundit përkthehet kosto deri diku për vetëpunësuarit dhe gjithashtu arkëton para më tepër në arkën e shtetit. Po, le të themi ka është ka dhe anët pozitive, patjetër. Le të themi është një thikë me dy presa në këtë moment për shkak se ka pas shumë shpesh lëvizje të pagës minimale. Por megjithatë unë do të thoj edhe këtë që ka efektin pozitiv, por ka dhe këtë efektin që ndoshta nuk do ketë efekt fare. Që do thotë që edhe nëse rritet 40.000 lekë, pra që do të rritet, pra siç janë lajmet, do të rritet me 40.000 lekë, në shumë biznese nuk do të pasqyrohet kjo rritje, sidomos tek mikronjësitë, për shkak sepse ato do ta deklarojnë si do të tirë për çështjet që ne dimë kontributesh. Por realisht nuk do ta bëjnë, nuk do ta pasqyrojnë te punonjësit e tyre për shkak se nuk kanë mundësi për ta bërë. Jo se nuk duan. Asnjë biznes nuk është se, domethënë, bizneset sot janë konsoliduar dhe të gjithë bizneset duan që t'i paguajnë punojësit e tyre me qëllim që të mos ikim sepse problematika më e madhe më të lartë. Patjetër dhe performanca, motivimi, kënaqësia në punë, sepse po e shohim që në momentin që punojësit nuk po ndjehen më të kënaqur, të motivuar, po zgjedhin rrugën dhe po largohen dhe në këtë moment biznesi po vuan për punonjës, por pra nuk është një formë e mirë kjo për t'i mbajtur këtë atërim, për t'i mbajtur punonjësit. Duke patur një pagë minimale dinjitoze? Pa tjetër, që janë sinjale pozitive, po problemi është që sa do pasqyrohet tek biznesi kjo. Flas për tek mikronjësitë e bizneset e vogla, sepse ato janë ato që përbahen me tepër. Po si mund ta shmangin këtë politikë? Duke i paguar punonjësit dhe duke ja kërkuar parat sërish pas? Jo, deklarohet për çështje fiskale, le të themi, apo kontributesh për pagën 40.000 lekë, ndërkohë që në bankë nuk kalon ai shumë, kalon shumë më. Ndoshta mund të rritet 36.000 lekë, jo 40.000 lekë, mund të rritet me një, le të themi, një 2.000 lekë, jo më shumë. Varet nga biznesi, por nuk është një sjellje gjurmueshme kjo nga struktura? Është një sjellje gjurmueshme, po ka vite që shumë biznese, madje për ato biznese që janë, le të themi, vetë administrator, që ato deklarojnë që paguën veten e paguan me, pra, veten, po themi, por në të vërtetë është një person i tjetër, nuk është person biznes, pra është punës biznesi, jo vetja, por deklaron sikur e paguan vetëm vezi me 40.000 lekë, ndërkohë që në bankë nuk shkon asnjë lekë. Asnjë para. Pra kjo është një gjë shumë lehtë e gjurmueshme, por nëse shteti do të niste kontrollin e gjithë këtyre, le të themi, problematikave ose kësaj problematike, besoj se një pjesë e mirë e bizneseve do të gjobiteshin dhe nuk është se do sillen ndonjë efekt, le të themi, një efekt madh. Këtu kemi më tepër, pra këtu jemi tek mikronjësitë, se këto i bëjnë këto lloj manovrash për shkak se nuk kanë mundësi. Pra i marr edhe nuk arrin dot të kuptojnë, është dhe një lloj mendësia që nuk arrin dot të kuptojnë që vërtet jeni ju pronari, por je dhe i siguruar, pra je dhe një punonjës i biznesit. Pra pronari është tjetër gjë dhe punonjës është tjetër gjë. Pra ti pagën tënde duhet ta hedhësh si një punonjës. Pra kemi pak akoma të vështirë tek këto mikronjësitë të bizneseve të vogla për ta kuptuar administratori i biznesit apo pronari një gjë të tillë. Dhe Romina, një pyetje të fundit, me gjithçka ne diskutuam deri më tani, kemi të bëjmë një klim të njëjtë deri në fund të vitit 2023 apo mund të kemi dhe lajme të mira? Do të kemi lajme të mira, sepse turizmi ne e dim shumë mirë që do të na sjellë rritjen e punësimit, sidomos aty sezonal, rritjen e të ardhurat tek bizneset, por nëse rriten tek bizneset, pra të gjitha gjendet ekonomike kanë një lloj lëvizje dhe edhe tyrë do rriten edhe tyrat publike dhe kjo përsërisht një lajm i mirë, që do të thotë që
ndoshta do na ndryshoj pak edhe tregu imobiliar se mund shitet ndonjë nga këto apartamentet që janë stok, sepse po shohim që kemi tendencë ku të huajt po investojnë në Shqipëri në apartamente edhe për shkaqet që i pëlqen klima etj etj. Pra do thotë që do kemi një lloj ngritje ndoshta jo shumë të lartë, por do kemi një lloj klime pozitive në po flasim në Pra, më tepër në 6 mujorin e 6 mujorin e dytë. Në 6 mujorin e dytë, po. E qartë. Romina, të falenderoj shumë për gjithë informacionin, por gjithashtu edhe analizën që na solli sot për të kuptuar se sa shpenzon një familje shqiptare për të siguruar jetesën dhe për të siguruar le të themi ato elemente bazike për të jetuar. Falenderoj, dashur.